Anijet e peshkimit të Durrës duhet të zhvendosen në portin e ri të peshkimit. Këtë deklaratë ka bërë drejtori i autoritetit portuar të Durrës, Afrim Bakaj, në takimin mbi masat e sezonit të ri turistik të organizuar në prefekturë. Bakaj ka analizuar se është dhënë urdhër nga Ministria e Linjës që hapësira e portit të vjetër të peshkimit të lirohet në mënyrë urgjente dhe flotilia e peshkimit të zhvendoset në portin e ri. Vjet është përdorur porti i peshkimit për port jatësh. Por me urdhrin me VKM-n e fundit kryeministit, të gjitha anijet e peshkimit që sot janë port, unë sot kam marrë masa që asnjë mos jetë aty dhe nuk do të ketë vend për anijet e peshkimit më, jo për jate. Shefja Komisariatit e Portit Linda Nushi ka kërkuar që në funksion të turizmit të vendose një kalat për skafet, velierat dhe mjetet luksoze të turistëve, kërkesë e cile nuk ka marrë në një zgjidhje, sepse drejtori i autoritetit portual ka theksuar se porti nuk do të bllokojë punën e tij për të pritur këto mjete. Do ishte e domosdoshme, mbarvajtja e sezonit turistik nuk do të ishte në lartësinë e durë nëse nuk do të kishin miratim të vendeve ku mjetet e vogla lundruese si skafe, gomone që janë po kaq të rrezikshme sa edhe motorët e ujit të ankoroheshin në vendet jo të grupuara. Domethënë mund të miratojmë disa vende që janë dhe do shfrytëzohen si kalata, sepse porti jon më fal bregdeti jon faktikisht është një bregdet ranor dhe është i sheshtë, kështu që fare mirë një vendi miratuar mund të ishte një kalatë e improvisuar. Porti i ri i peshkimit nuk ka kapacitet për të pritur gjithë flotilën e peshkimit, por nuk ka as infrastrukturë të nevojshme për anijet. Deri tani aty janë zhvendosur rreth 40% anijeve dhe porti nuk ka vend të lirë për të ankoruar të gjitha anijet.